Gjykata e Krujës po ka dhënë lirin Indrit Dokles, i moshës 36 vjeç, një i dënuar i përjetshëm. Lajmi konfirmohet zyrtarisht nga organi qendror i akuzës, por dhe nga prokuroria e Krujës, e cila gjatë ditës së sotme ka kundërshtuar fort kërkesën e të dënuarit Indrit Dokle, i cili ka kërkuar lirimin e parakohshëm sipas tij dhe sipas avokatit mbrojtës. Seanca zhvilluar në gjykatën e Krujës dhe siç bëjnë me dije burime zyrtare të prokurorisë së Krujës, Indrit Dokle për mes avokatit të tij ka kërkuar lirimin me argumentin se ka kryer 25 vite burgim, e gjithashtu sipas avokatit mbrojtës, ai është sjell mirë në sistemin e burgjeve dhe gjithashtu sipas avokatit ai vuan dhe ka probleme shëndetësore. I dënuari i përjetshëm Indrit Dokle sipas gjykatës së Krujës për 5 vitet e ardhshme duhet të qëndrojë në provë nën detyrimi që mos të shoqërohet me persona problematik dhe mos të mbajë armë me vete. Ky verdikt u shpall nga gjyqtarja e Krujës Enkelejda Hoxha, që hodhi poshtë burgimin kapital për atë që gjatë një procesi gjyqësor pranë krimeve të rënda u konsiderua si rivali i Lulzim Berishës. Të dy kundërshtarët e ndoqën vargun e akuzave të prokurorisë nga e njëjti kafaz, ndërkohë që kundër tyre doli Adriatik Coli, i vetmi dëshmitar i drejtësisë, që deri më tani përgjatë 6 viteve futi në telashe serioze me ligjin 16 të akuzuar që u konsideruan si banda e Durrësit. Edhe Indrit Dokle u shpall fajtor për krijim të organizatës kriminale, vrasjen e Dritan Dishës, vrasjen e Erion Lames, atentatin e dështuar në 4 raste kundër Lulzim Berishës, vrasjen e Avni Gashit dhe rëmbim e pengmarje. Procesi i cili shënoi një odise të gjatë pranë gjykatës së krimeve të rënda, solli gjithashtu para togave të zeza 194 dëshmitar që treguan veprimtarinë e këtij grupi kriminal. Në total, gjykata shpalli 4 burgime të përjetshme, të cilat u shkërmoqën nga njëra gjykatë të tjetrën, si dhe 255 vite burgim në total për ata që u konsideruan si antar të grupit. Por ndryshe nga të tjerët, Indrit Dokle mori edhe një dënim shtesë, atë prej 18 vite burgim, pasi ra në rrjetën e përgjimeve, teksa drejtonte trafikun e drogës nga paraburgimi 313. Që prej arrestimit të kryer në vitin 2006, Indrit Dokle i provoi të tëra shkallët e gjyqësorit, madje edhe kushtetuesen, por tek të gjitha humbi. Përjashtoi gjykatën e Krujës, që është gjykata e cila mbulon jurisdiksionin e burgut ku Indrit Dokle mbahej i dënuar. Për lirimin e tij, gjykata ju referua një neni në kodin e vjetër, duke mbajtur parasysh në këtë mënyrë rrethanën lehtësuese. Pas lirimit të Indrit Dokles, reagoi prokuroria që deklaroi se do të apelojë vendimin, i cili ngjan me shumë vendime të tjera që kanë hapur dyert e burgjeve për persona që dikur konsideroheshin të rrezikshëm.